E di, di se jam super hot apo jo? A jam super hot apo jo? Normalisht që po. Tani këtë shampanje, akoma pa hapun, është duke u derd, në duke. U prish shampanja. U prish shampanja vetëm duke më po. Sonte jam bërë super sexy here. Duhem më reklamu vetëm trupin edhe lukun që kam bërë në sonte, që kam bërë vetëm për ju. Dhe pasi çdo herë intervistat janë bërë monotone dhe neve do japim një intervist ndryshe, komplet sexy, sa më hot, që se ka bërë asnjë ku as kërkush, as Kosova, as Shqipëri, pra. Dhe ku e lëm neve dhe ku na mbeti? Po, dhe doja me cek pak për gjithë ato komentet negative ose ato njerëz që gjithmonë paragjikojnë se gjithmonë në Shqipëri dihet ajo gjë që njerëzit paragjikojnë apo jo. Edhe sidomos Serena Sule. Unë e di shumë mirë se çast toni, po unë nuk ma ndjen fare. A kuptoni tani ju? Se unë nuk ma ndjen fare, unë jam njëri që shikoj përpara, eci përpara, nuk më intereson se çfarë thot njëri apo çfarë thot tjetri. Kështu që unë bëj jetën time dhe me qenë se ka shumë, po ka edhe pozitive që më dunë shumë, a kupto për shembull ja këta të dy sonte janë trëmbullu fare. Hej ti, sidomos gocat, a kupto tani, se gocat kanë ma shumë i natë, jesë edhe qunat kanë, a kupto, po e kam vojnë përgjithsi që në Instagram edhe kudo, në thanë ose në gjithë daljen time publike, në intervista, live, unë jam shumë, dhe më thanë, unë jam një nga firmat showbizit shqiptar që jam e komentuara, le ta pranojmë, do apo s'do ti, që ki i natë, do ta pranosh, s'ke ku shko pa pranu, se pa pa Serenën nuk e jetë, pap do shkosh aty, në Instagram do shofësh ku ka ta Serena live, që të po Serena, që foto e ka hedhë, që portali ka vo, unë e di shumë mirë, por, do thoni ju tani se qa ku do dalur me këtë konkluzion. Unë të do flasë pikrisht për ju. Do më thamë për gjithë ato komentet negative, le di themi, po janë edhe tipike i në qarë. Do më thamë që ti kush s'ka bo asë i gjonë njëtë, do më thamë është kamaru një shkollë, ka bo qa ka pasë bojnë atë njëtë gjonë atë thjeshtë njëtë, nuk ka hecë për para, më kuptonë si një femër, një gozë moshës time, që jam vetëm 21 vjeqe, do më thamë se kam bo. Kam jetë shumë për para dhe jam, kam arritë aty ku jam sot. Dhe falë jush, dhe më thënë, edhe juve komenteve negative. Bën mirë si, mu nuk më interesën fare, bën mirë edhe mos me komentu, edhe mos me dhanë negativitet, për mu pa për njëjtë, është si negative, si pozitive, mu s'ma ndjenë fare. Kështu që, bye bye baby, mua. Por, si fillim, duhet të rëgjë diçka, që se kam thonë najherë. Në më thanë, nuk e kam të rëgu, në asë një vend, gjithmonë, unë kam folë për VIP-a shqiptar, gjithmonë ju keni pas Serenën që ka folë, ka dirë, ka bo skandalet me VIP-a shqiptar, me repera, me... Me gjithë, më thanë, gjithë VIP-a, me hynë në internet, gjithë, me hynë në internet, atë vetëm emra dalin, Serena Sula, flasë bombën, Serena kësho, Serena ashtu, tani unë, do plas bombën për një të huaj. Do vazhdojmë më lartë tashi, nuk ka marrë Shqipëri, ka thonë se janë marru. Janë marru. Kështu që të marrë qik telefonin, që ta kina me fakta, kupton, se thoni ju pastaj, jo po, ku ta besojmë neve, se unë e di se më besoni ju mua, kupto, po. Tani që ta kina më këshu, më facts, a kupton. Tani unëm, do thoni ju, e njifni këtë gjithë e njofi, nuk po të rëgjë qikë me... Ups! E dini shumë mirë se unë vetëm video nuk do vetëm foto nuk do i qoj gjithmonë këtyre të famë shumë, e kupto? Dhe ky këngëtari është sfera e basta, gjithë e njofin, edhe unë kam folë shumë këtë, përse kam të rëgu, në asë një vend nuk e kam të rëgu. Edhe po të rëgoj të ju, hera parë që po të rëgoj edhe mesajet, edhe Whatsapp, edhe Instagram. Një ku është, gjitha. I'll come just for that. Do vi vetëm për atë thët. For ke, p***** Voila! Si që shifni dhe vetë, të një unë e vesh të rëbdi shamin. Dhe... jem shumë eksituar. Përta një këthina në seriositet.
Tani do flasim pak për femërin time dhe adoleshencën time. Do më thëmë parë se do bësha famshme dhe super apo jo? Dhe une, që ta dini ju, unë kam pas, do më thëmë, ku kam qene vogël, se nuk e kam thëna si herë, do më thëmë, gjithmonë kam folë gjora gjonat për punë seksi, gjona, do më thëmë, gjithmonë keni njofë si gocën rebele, gocën që fletë pa dorash, ka ashtu më njifë një gjithë, një femër që nuk kam, do më thëmë, unë flasë troqë. A, këpto, kur e thëmë diqka e thëmë troqë, nuk jam unë tipi që je po këtu në kamerë e më ndryshë dhe mas kamerës e më ndryshë. Nuk jam unë ashtu. Por, ku kam qenë e vogël, dhe më thanë që nëse kam të rëgua si herë, gjithmonë, mu më kanë pas që e vogël fare, mu më kanë pas shumë i natë, jo vetëm në shkollë, po edhe në lagje dhe ku do. Dhe më thanë, gjithmonë më kanë, kam qenë e gozat që gjithmonë lidhësh në grupë, ta shi se ta shi se dhja dhjerë nome, nuk këtu dhja dhjerë, se kam të rëgua si herë. Gjithmonë, dhe më thanë, që rishin grupë, dhe më thanë, që fëmija më bua kupto e lunin e ndekte dhe mund gjithë mund blenin vetëm. Po si Ali e trejna vetëm? Më parë të një, Ali e trejna vetëm, ore, që keni borë? Një se keni imaginu se unë do bia në këtë ditë. Dhe do boja kështu. Kojin. Ju tani ju në disani, do më shifni këtu nga ekrani dhe do thoni, ua, wow, po kjo, si që ne, ju po ne kemi dashë sërinë, ju po pse thot këtë fjallë për ne e ne këtej. Sorry, Lezha, më vjen keq Lezha, se në Lezhë kam e tu, Lezhë kam po fëmirin. Më vjen shumë keq, ama, ma keni pun shpirtin ma e hune, vëllahit. Shumë ma keni pun shpirtin ma e hune. Dhe gjithë mund kam pas familje në mështetje shumë, po, këtë dhe pranojmë. Familje ime gjithë mund ka qenë mështetje, këtë dhe pranojmë. Ta nisi pak se kam stres kër flasë. Kështu. Je vetëm një nërvisa për këtë do. Edhe... Bullizmi. Bullizmi. Po pa bullizmi, bullizmi quhet, po, a që ashtu quhet? Bravo. E shë sa... Shumë e zhut kjo quni këtu që kam këtu. Bullizmi, pra bullizmi. Ja që da... Se hera parë që pa thama këtu, se kam thane herë, këtë vjen një qikë si kështu. Po, me vërte, mu gjithë më kanë bullizu, gjithmonë, edhe në shkollë, kudo, në rrugë. Seriozisht, gjithmonë kam qenë kështu femër që edhe gjithmonë kam lehtë vetëm, gjithmonë në atë kafazin tim, a kuptohet? Çmendur, po kafazin tim kam ne. Da, nuk është si jam, kam qenë shumë me shoqërisë kështu, se gjithmonë kam pas me hile. A di se të ndaj se fjalës. Edhe sigore më fik. Familja gjithmonë ka qenë shumë mbështetje dhe që e vogël më kam shtet shumë. Edhe në përmisë edhe kur kam fillu karrierën, që para se më bëha famshëm fare, ato më kanë mbështet shumë, më kanë domethënë më kanë ndihmuar gjithmonë për pranë, edhe në momente të këqija, edhe në momente të mira. Dhe jam shumë i njohur ndaj tyre. Ju dua shumë. Sepse ka shumë pak, kam pa shumë komente që gjithmonë thojnë, jo po si ka mundësi Serena bon kësho, Serena ashto, si jelen familja, gjithmonë njëta komente që unë i ledzoj shumë, a kupta, a ka print kjo vajze, fillojnë tipike shqiptarës, a kupta. Edhe që ta dini ju gjithë, se gjithmonë keni po kësho si crazy girl, unë e kam familjen, e kam, dhe më thanë, shumë të shëndosh dhe shumë të mirë, ne kalem shumë bukur bashkë, s'ka ku me shkun këtu, po dhe ta hedhi këtu. Ne kalim shumë bukur bashk dhe jena, dhe më thonë, si shokë dhe shoqe, nuk është se jena në atë se që janë gjithë shqiptarë ti dhe gjithë familje e mushme që janë prind dhe fëmija, kupto? Ne nuk e kena atë raport, dhe më thonë, jena si group friends që jena vetëm për qef dhe vetëm për aventura, kupto? Dhe pandej na kanë zili, dhe më thanë dhe mu gjithmonë shof njëtët komente që e po pëse këshua ne këti, tani unë e kam familjen moderne, vla, nuk është se, nuk e ka asë një, jështë e përse mund po duke ta shqeqare, që asë një familje nuk e më pështet vajzën e tyre, apo qunin e tyre, edhe pëse nështë aji ka një ëndër, apo ku di unë, në Shqipëri nuk ndodhë, edhe du të aboni këtë gjo, du të meni shemu, fëmija ju, edhe pëse ka një ëndër dhe mu bo për nëstare, du të ambrosh fëmijë, du të supportosh. Unë kam edhe gjo që e kam shumë pengë, dhe më thanë që du të kisha thanë, du të kisha thanë ka herë, po e them tani. Me qenë se jenë ashtru duke të regu për gjënat e mija dhe për jetën time, si profesionale dhe nga ana ime, krejt. Unë, dhe më thanë, më kanë bërë një padrejtësi shumë të madhe. Po e disa madhe është kaqë.
Ka shumë modhe. Se gjithë, domethënë nuk kam folur asnjëherë për këtë pjesë. Gjithë kam pasur domethënë komente të xhonat, po ka kaluar pak kohë, jo pak kohë, po ka kaluar gojë kohë. Kam qenë 16 vjeç, që mora pjesë tek Miss Universe Albania 2018. Dhe ky konkursi, domethënë unë isha aq e vogël sa nuk është se domethënë sa u fut aty sa më pan, domethënë producenti e gjitha, Eduard Deda. Ta e njëfshin shumë njëri jo, Eduardin, producenti njësit. Sa më po, të më thana, e tha, o, oh, Serena super originale, super bukur, ndaj këtej, je futur direkt, më futi pa bohiq casting, edhin që vinë kësho, të më thanë, vajzat ti panosht, si s'panosht, ati je futur nga dhe pik, tha. Okej, okay, ishtë në dakord, familje e me gjithë. Edhe ky, ka leca kohë, këpëtë nuk e kisha ardha koma një gotë me le këti, sepse të kisha botë dhe një, ky, dhe fiki këtë cigarën këtu, se s'kina ta këtë tukë. Ky tani, ky që bote, ky shikon të kush kishtë ma shumë lek. Dhe më thanë, ti për shumë Serena, kemi pagujt për shumë sot kur ora, sot është 20.000 euro, sot 20.000 euro është. 20 a 40 o ma shumë, po 20 është i herë. E di shumë i është si për 10-ës, si 10-ës. Edhe shikon ai për shkakun sot, ai nuk intereson. Okej, okay, mund se bukur e një faj, se normalisht kur je bukur e bukur, do të më hokush. Ama kur vi puna te leku, ai të shumëzon me zero fare. Unë isha aq e vogël sa kam kalu bile stresin më të parin, stresi më i parë që ka qenë në karrierë, ka qenë te Misi që më kanë bërë shumë hile. Edhe çfarë bëni këtu tani? Okej, okay, që na futi anë gjithë dhe je panuar sa ndej këtej. Irdi një zonjë me lek, që mori dhe misin atëhere. Irdi zonja me lek, zonja zani se zjapim asë emërin, po hajtë ma, po ja japim të shisë, se dona mi dhanë famën e mjerë i këthy emërin e gjonat, e si ka të sofë emërin shkretë, dhe mërë buri, ka të sofë emërin. Njështë si që patë në zemën, që ashtu i vdiqë emërin, vdiqë fama i vdiqë. Po du të athemi tani se jam të tërku gjitha, kupto. Edhe erdi kjo da një, erdi Tresi, erdi. Ne kështë përmëtu me hynë treshe, përmëtu e familjës time me hynë treshe, të është tre finalistët. Edhe mu nuk më zori asë në 12 që. Se okej, okay, se po djep të një qmime me mëri tonë, nëse rinaj këtë qmime, misë eleganta, misë ku di gjohënë. Kjo asë në 12 që se gjohë dhe në thane vini a para, unë se besosha, kupto, hiq mat me njën, hajdi të gjohën për i këtë Ta mu e thashon me njën qa dhe thojaj, për x njështu thotaj qa dhe thojaj. Thashon para finalis, kështu dhe thojaj, me na që friken. Jo se shoku i kishtë bo ato, i kishtë dhanë mirë deklarat atë aty. Edhe ku vjen aty unë, ku shkujon, vjen finale e gjitha. Tha, në mlodhi neve, tha, ju që jeni nën moshta, 16 vjeqë, tha, ju e tha, asni, tha, nuk pranoni, tha, 12, që tha, 10, që kështu. Te ishini për eksperiencë, tha. E po, shi, jo, ishtu. Si për eksperiencë, tha, shi, ti, na merë neve gjithë 6 muaj aty një vit. Na thu ti kështu, ti ashtu, ti kështu, edhe në fund thu, jo po ti nuk je as për 12, më thanë se kjo pa drejtësi shumë e madhe. E për shah, se vjen një si trans aty. Vjen një aty dhe thot, "Ke dhon ka selektiv, se ka paguaj ti kusht tjetër." Edhe e më fitu, do më marrun kurorën, se më teket më marr kurorën, një më jo, do të po gjona ashtu siç janë. Jo se merr lek ti aty, merr 20.000 euro, 14.000 euro ti. Edhe i bëhet tjetër pa drejtësi, jo mos e shef Zoti, hën rrobar, shiko Zoti, shiko ka zot sipër. Se ti nuk mundesh më bën 16 vjeçare, mi bëj pa drejtësi. Ju ku jeni ju si staf e si njerëz? Ai Erion Zeqira, çka kanë qenë aty gjithë Ardit Roshi. Kret gjithë i dik me emra, kret emra mbi emra, i tha, mos më ha shokun, i tham ashtu siç janë xhonat. Jo, pa drejtësi jo. Se ti nuk e di se çfarë bëjmë unë mas asaj humbjes. Ku e di ti se çfarë mund kisha bëjmë për stresit? Hë? Tani do largëmi çik të çfarë bëjmë me gjithë këto emra, si dham famë shumë këtu, ne i dham çik si vëmendje. Hajde, se kena më fol për vetën tonë këtu.